si kur të kesh diçka për t'i thënë të ftuarës që do t'vi tani, aty për aty, nxitim thi, në rrug, do të duheshin të paktën 2 orë. Nuk ka kalimtar që nuk ndalet për ta përshëndetur aktoren e dashur të të gjithve, të cilën e kemi sot të ftuar në living room për të dëgjuar prej saj emocionet e rrëfimet e një jete në teatr. Marrëdhëniet me kolegët, aktorët e tjerë, të dursit e të Tiranës, paskuindat e shfaqeve, ato që i bëjnë aktorët gjithmonë më interesant. Sot, ajo nuk ka ngarkesën e angazhimeve të viteve të dikurshme profesionale, por ka dekada kujtimesh për të treguar. Kujtime që i zgjodhi vetë me ngulm, sepse në kryet herës, të gjithë e kundërshtonin dhe paragjikonin zgjedhjen e saj për të bërë aktore. Ftoj në studio, mjeshtren e madhe, Aishe Stari. Përshëndetje, çfarë ngjarje? Ai ju gjeta. Mirë se vjen. Shumë e lumtur që sot do të bisedojmë në living roomin e Vision Plus. Faleminderit shumë, faleminderit për ftesën. Si shkoi rruga? Ju erdhët nga Durrësi. Zakonisht kur udhtoj për këtë vizion, i vi me qef, kështu që edhe rruga shkon bukur. Sa gojë ëmbël. Faleminderit shumë, kemi përgatitur edhe një kafe për ju, e shoqërojmë këtë bisedë si në sallonin e shtëpisë, si në sallon mes mikeshash. Faleminderit. Cilat janë ato kënaqësi apo rutina të ditës e të jetës tuaj që vitet nuk ua kanë zbehur, por që vijoni dhe i bëni njësoj? Mund të jetë kjo ndoshta një shëtitje në durës, mund të jetë një ritual i thjesht në shtëpi, ashtu siç nisë edhe dita. Mbi të gjithë zemër është dashuria. Dashuria që kanë njerëzit për ty. Unë në Durrës, në qytetin tim, që jam lindur, rritur dhe moshuar, jetojnë mes njerëzve që vërtet më dhurojnë çdo ditë shumë dashuri, shumë respekt, shumë mirënjohje, sikur kush e di se çfarë i kam bërë, kush e di se çfarë i kam dhuruar, vetëm buzëqeshje i kam dhuruar, asgjë më shumë. Kam punu shumë, që ajo buzëqeshje të shkoj tek spektatori ashtu si do t'i pëlqente ati. Shkonte në mënyrë të natyrshme. Dhe ja keni arritur, pa, sepse jo me... bota për buzëqeshje lufton sot. Ashtu është, ashtu është. Kështu që ju i keni dhuruar diçka shumë të madhe, që ata e kanë vlerësuar, e kanë çmuar, dhe ndalen, e bisedojnë, ju tregojnë copëzat e episodeve në të cilat ju keni ndikuar në jetën e tyre. Përfaqëse se dhe televizionet e ndryshme që kemi ne sot këtu në Shqipëri, japin her pas here nga këto materiale tona që ne kena pas interpretuar në skenë. Disa dhe... për tyre do t'i rikujtojmë edhe sot. Ashtu, sa mirë. Edhe më thojnë mram të pam këtu, edhe më shpjegojnë, mua më vjen shumë keqë. Me thanë drejten, që ato rinë hala me kujtimet e shkuara. Tona, por nga ana tjetër, ju vjen edhe mirë, besoj për këtë gjë. Po sigurisht mirë më vjen, nuk diskutohet, do se to isha vërtet keqëqarë dhe ne kam në të kuptim, se ne nuk është se perendum si artista. Ne edhe sot mund t'i japim shumë, mund t'i dhurojmë shumë buzëqeshje, ndoshta edhe në mënyrë më profesionale, se kemi edhe më shumë përvojë tash. E pret një ftesë për një shfaqje, për një rol në kinematografi, por ndoshta edhe për një spektakël të caktuar ku të kesh hapësirën. Jo, unë kam të keqen e madhe, kam një të keqe të madhe, për shembull, që umbyllen estradat. Estrada e Durrësit, për shembull, është mbyll fare. Pse? Kuptoj. Estrada ishte nga gjinit artistike që spektatori e donte shumë dhe në ndihte shumë. Edhe kështu që ne nuk kena mundësi për t'ja dhurua atë knajsi spektatorit. Po ka format të tjera tani, ka format të tjera. Gjdo qytet duhet ketë format e veta, zemra ime. Duhet ketë bazën teatrin, se teatrin nuk është ndërtu gjithaj teatr për të qenë si përmendore, si ndërtesë. Duhet ketë një funksion dhe atë funksion duhet ta kryj të plot dhe aty ishte dhe teatri aty ishte dhe estrada aty ishte dhe teatri kukullave i fëmijëve që edhe ai nuk është më se dhe fëmijët si duket nuk kanë më nevojë për të edukuar dhe për të kënaqë
Mendoj që në çdo kohë fëmijët kanë nevojë ta shohin personazhin fare pranë, sepse nuk... kështu nisin të vlerësojnë teatrin që në moshë të hershme. Ke nostalgji për humorin e asaj kohe? Po sigurisht. Kam shumë nostalgji se në atë kohë edhe procesi i punës ka qenë ndryshe nga sa shoh un tash. Në ditët të sotme, ne punoshim rreth 3 muaj për të nxjerrë një premier. Dhe që të nxjerrë premier për 3 muaj, do me thënë, duhet t'i veshë detyrë të madhe vetë state. Ta studioshe mirë rolin, të kërkojshe shumë për personazhet që do t'interpretojshe. Neve, unë për vete, nuk maj mend që t'kem ndërtuar figura duke i vulgarizuar. Për shumë, kot për marrë një grua për shumë la fazane. Se mund tjetë, jo thjesht gru vulgare nga pamja, nga mënyra se si fletë, jo, mund tjetë dhe me shumë etiket. Mund tjetë shumë me shqim këshu nga pamja, po që mund tjetë lapazane. Atëherë, të doja që ta konkretizojmë këtë që jeni duke thënë. Do të kemi mundësinë të shohim një ndër rolet shumë të dashura për publikun shqiptar, është një pjesës humoristike, Lavatriçja. A, Lavatriçja, po. Shohim. Po të tashtë që ratë, mërë Dian, ne me zio kemi pritur, urdroni. Që është e vërteta, kështu më kam thënë shumë shtëpia që kam vajtu. Po të? Se? Ta pret mëndja, biqarja, kur afsha e mos më vrapsha. E më fani, ju e dëdhoma e një kuzhinë një këtu. Po, se? E kështu e bëj punën. Ne utove, mërdja, ne utove. E hiq, e mos utoni, mamam, shukar anko. Po pas të nartë një qikë si te për mërdja. A, i kamo. Ore, dja. Udo. Po zana ne në ka thënë se ti e djali mirë. Të lutëm shumë, se të shka mund? Ti? No, no. Ti e ko pukti? Të lutë, të lutëm. Në një ndonë, në një një një. Të marë kallë, e i gjurë. Se të të ramene, që të marë dojë? E, shumë mirë, e marë në vetë. Rukë marë në vetë. Tika, o, marë në vetë. Po të shkë që da ke kemë në supë, kërë është i shoku im që do fejë këtë të këtu. Ondra? Do fejë këtu? Ja. Jaj, jaj, jaj. Këte se kom pa, ashtë në filmet amerikonën. Po kështë do kura më vrat? Po që është që fund që i vëtë me tjetu me të hëndër, mëtë atë hëndër. Ana është prishur Lavatriçja ne. Po. E po pra. Po që të e... A të të regullon? Po. E po pra. Reja ti. Po po. Po që të regullon të Lavatriçja? A të të putin mui? Po. E po pra. Reja ti. Po po. Po u i të farojnë vjet? Në atë e. Qëfar kujtime shkeni nga kjo rol? Më kujton i erë në rrath parë këtë shoqen time që nuk egziston, ma nuk është. është ndarë nga jeta. Edhe është një material që, si që shikoni, neve këna punu taman, si kur zhvidhot një ngjarje në familje. Nuk kena mundu të egzagjerojmë në personazhet që paraqesim. Edhe është një material që ka shku me shumë sukses, është prit jashtë zakonisht mirë nga spektatorët. Sot egzagjerohen? Si të them, unë nuk kam qef të bëjshu. Si që shekë në mënyrë kritike? Do të kisha dëshirë për shemëll që të punohesh ma me profesionalizëm në rolet që marrin përsi për aktorët të japin format të ndryshme të humorit që bëjnë në televizor. Ti kushtojnë më shumë kohë, ti kushtojnë më shumë seriozitet, të vlerësojnë më shumë vetën e vetë. Kur them të vlerësojnë vetën e vetë, mos të lejojnë vetën të rëshqasin në banalitete. Ose të shpesher aktorët të fillojnë e qeshin në skenë. Po? Nuk është serioze. Spektatori është shumë serios që vjen me na pa e me na vlerësu. Ndërsa ajo është një mungesë të respekti për spektatorin. Edhe pse ndonjëherë qeshura e aktorit sjell më shumë të qeshura në publik? Unë nuk do dojsha që të shkaktojsha hilaritet në publik nga... E qeshura juaj. Nga e qeshura jime, po pa tjetër. Nuk është serioze, dhe mërë qiko. Mos të themi është estrat për të bogallat.
Estrada është gjini shumë serioze në vetë vete. Dhe aktorit duhet luaj rolin e vetë, çfarë do lloj personazhi që të ketë me shumë seriozitet. Duhet në radhë parë të vlerësoj vetën e vetë, që të vlerësoj edhe spektatorin. Pra janë dy gjëra të ndryshme. Do të shohim një pjesë tjetër? Po. Florën, më shoh që ti më të ngusht. Mos më. Ti se më, ka që një ditë në vazhë edhe ka thënë, që janë këto patate që në sjelli? E ka dëgjuar njëri dhe ja ka bërë tjetër. Që tjetëri? E ka përbitur e pra. Budalaqja. Budalaqja? E të thënë, të përtejtëm ka thënë. U ke vajzonin. Nuk e ti që patatja si e ha ashtu të hanë? Hanë patatja? Pa patatja është gjellë, patatja është me bukë. Ke qenë ka shpija? Ja. Pa e ke, shohë që Florën ti. Si këtë të dime, si ke një patavu së fionin më rafën e ty isin? Po që ne, mos më ka të tjerë njëri. Ma së mërzit, se do të vinë të ty pëtë e sa. Aparat për gjinë në shpi! E pra, o shpine kam dhënë në qeskë? Po le, në më qesin! Këto prej qikës t'i unë likë, hynë bëjnë qesit! Në aponim, në shtaponim, Në këtë pjesë, interpretonit së bashku me mikun tuaj, Fadil Hasa. Po. Është një material dhe kjo është prit shumë mirë. Edhe ne e kena lujt me qef, në të ndajtën se edhe për temën që trajtonte, për problemin që trajtonte. Po, si që shikoni, edhe unë, edhe Fadili, personazhët i luajmë shumë seriosisht. E mbartim të aman atë halin. Ngarkesën që ka personazhi. Edhe nuk ka nevoj të bësh të prime. Unë në këtë kuptime kisha dhe bisedën që bëra pak më përpara për aktorë. Ishtë plotësisht e qartë edhe mendime tuaja janë të çmuara edhe të vyra. Uroj që të interpretohen në këtë formë edhe se cili prej aktorëve të rinj të marë mesajin e ti. Me Fadil Hasan keni patur një marrëdhënie shumë të fortë edhe shumë të veçantë për te i skenës. A i ka qëndër miqë tuaj më të mirë, ju me sa unë di edhe keni ndikuar në martesën e ti, edhe në vitet e fundit të jetës, kur ai nuk donte më të bëhej pjesë e roleve e teatrit, ju e keni nxitur që ai të përfshihej. Fadili ka qenë aktor shumë simpatik. Fadili në radhë parë kam pas shok klasën gjimnaz. Pas ta iku nga Durrësi në Shkodër, unë më rovan Durrës, a në Shkodër, pas taj erdhen ato, ati doli bursa për në bashkimi sovjetik, unë për në Tiran, kështu që pas taj fundi, na bashkoj prap në estradën e Durrësit. A i erdi nga Levizja Amatore, unë barova shkollën dhe u emrova në Durrës. Për fatë, gjinia arti në përgjithësi, do aktor që ta kena të bërthamën, kryesore që është talenti. Edhe pambarësi se nga Levizja Amatore apo nga shkolla, po spate atë bërthamën, nuk 20 shkollat marrësh nuk bënë gjë. Dhe është Fadili, për shemë dhe shumë shok të mi që i kisha aty, ishin të talentum, pambarësi se nuk ishin me shkollë, unë e kam thënë dhe tjera herë, unë kam su shumë nga ata. Sepse kanë patur talentin, atë elementin X që nuk ta jep shkolla. Por me të, unë mendoj se lindë. Po lindë, pa tjetër, ajo është nga i madhë i Zotit. Është dhunti. Po, është dhurat nga Zotit. A lodhe ndo njëherë aktorët nga rolet, nga skena? Ju mund të athoni këtë gjë, sepse keni disa dekada. Aktori jeton gjithë një me rolin. Ju nuk mund të amërni me mend. Aktori, edhe kur e të në rrugës të shku nga puna në shpi, flet nga i herë të shpeton bile e folmja me vete, se përsërit për fjalet e personajit që ke, se do në të fiksosh, do në të kërkon në vetë vete, si qysht të bëj. Kështu që asë një herë, aktori nuk është në pushim. Është gjithmonë në punë. Është në punë. Andodhë që aktorët e humorit të jenë ndryshe në jetën reale, se ne njohim aktorët të kësaj gjinie, të këti zhanëri që në biseda apo në mardënjet njërzore, si kur ngurtësohen disi.
Aktori mendoj unë në jetën e përditshme, në jetën shoqërore, duhet të jetë si gjithë të tjerët. Ka aktor që e lojnë vetën për të qenë interesant edhe në shoqëri, jo. Pa. Po të erdhi në një moment humori, i natyrshëm mund të bësh, po së erdhi mos nuk duhet sforcohur, se dhe në që t'japësh atë më të mirë, më të bukur, nuk e arrin. Kështu që... Po, në qovë se mund të nga bëni një emër nga kolegët tuaja, që në sken nuk ishte njëri që të mos qeshte me batutat, me interpretimin e ti, dhe në jetë, ndoshta nuk ishte në tavolina, nuk e shkaktonte, nuk e jepte këtë efekt. Edhe Fadili që më përmenet ju mu. Vërtet? Fadili në sken ju e keni parë. Po, e njohim të gjithë. E njifni të gjithë. Po në jetë nuk shkon të këshu që të vend të vetën në rolin për të po me qesh. Ja. Po pse, nuk jetë të batuta në jetë? Jo, se nuk jetë, po është zemër. Po jashtë skene jemi të gjithë edhe... familjarë edhe burë apo grua, a ishte burë i një gruaje, baba i dy fëmijëve, kuptën apo jo, ka runë, duhet të ruaj njeriu sensin e masës. Sa role numëroni deri tani? Qyqja pa fund. I ke numëruar ndo njëherë, ke menduar njëherë sa gjatë është lista? Asnjëherë nuk i kam numëru. I kujtoj her pas herë në një personaj, në një gjëkshu, po se estrada vetiu ka shumë role, se vetëm brënda një qfaqe, e pakta do të kesh 4 personaje. Po shumë ndërrole tuaja të para, për mes kësaj fotove dhe shumë foto që nga shoqërojnë gjatë kësaj bisede. Ne të gjitha këto foto i kemi marrë nga arkiva e teatrit të Durrësit, dhe falenderojnë bashkëpunëtorët që nga i kanë sjellë, sepse një pjesë e madhe këtyre fotove po shfaqen për herë të parë, janë të pa publikuara. Edhe ne gjatë bisedës po kemi mundësin që të shohim edhe rritjen tuaj në skenë dër vite. Ky është një material me fëmijë në fshat, fshatare jam, edhe duhet të dilësha në punë, po me fëmijë të vogël, edhe kishë një problem ku do i leshin fëmijë, edhe unë grejta ideja, mendimi që të hapësht në një kopësht në një gjë, ku dhe ne të qojshim fëmijë e vegjër, që të kishë mundësit punoshim të lishëm. E keni marë fëmijët me vete, gjatë shfaqjeve? Po, mi. Po, shohim në një foto familjen tuaj. Po, është tim shoqë, është një pijim, edhe ajo e fejuar ati, edhe unë aty në mesët. Aha. Në këtë foto? është tim shoqë edhe unë. Jeni ju me bashkëshortin, e keni bërë në një ditë të rëndësishme këtë foto? Duket që ka qenë 50 vjetori imë. Ja, me vajzë njëna, ty. Unë një vajzë kam. Vajzë a ime është në Italia, ti është martume, ka dy fmi, në përgjësi e shumë mirë. Vajza ka dashur në një moment të ndishtë e rrugën të ndë? Po, nuk e kam rënën. Pse? Ishte vitin 97. A, e kuptova. Edhe nuk ishte viti përshtatshëm, se kur i kam thënë unë asaj që ti nuk do të shkosh në shkollë për aktore, i ka hapë sytë sa një pjatë. Tha ti o matët më thush mua, tha. Fa. Ti tha që je para që ke qenë atë shkollë. Unë i thash. Se koha kur shkova unë në shkollë ishte ndryshe. Ndërsa sot, në këto ditë që po kalojmë, ishte koha shumë e vështirë. Po sa interesante, në një mënyrë ju keni përsëritur historinë tuaj, sepse edhe kur ju keni insistuar për të shkuar në Akademinë e Arteve për të bërë aktore, veçanërisht mamaja juaj nuk ka dashur që ju të ndiqni këtë rrugë. Jo se nuk donë të mamaja ime. Dhe mamaja nuk është me origjinë shqiptare. Jo. Ajo është me origjinë bosnjake. Po, ajo nuk është, atë e nga së moshin gratë në rrugë. Ah, ka patë ndikimi. I të është si ka mundësi që nga familja juaj të dali artiste, do ju prishet goca. Opinioni. Po. E mama ime ju përgjith, nuk mendoj që shteti hap shkolla për të naprish vajzat. Kështu që vajza ime po ta ketë menën për të prish në qfar do fakulteti këta qoja ajo do prishet. Do doja të kthehemi pak në kohë. Tek sa ju dëgjoj, dialekti juaj nuk është tipik i një dursakeje. Si erdi dhe u vendos në Durrës familja juaj?
Mamaja Boshnjake, babai Ulqinak. Po. Baba jem ka qenë detar. Ulqinakët përgjësi kanë punu detin. Edhe kështu që ka ardhë, ati vdih nana vetë dhe baba, ngeli e tim, erdhin fillimisht kedaja të vetë në Shkoder, edhe pak kanë ditë në Shkoder dhe pastaj ka ardhë u vendos në Durrës si të punonte me detin. Po. Ndërsa mama ime, boshnjakët janë nisë jo për në Shqipëri, për ta në Shqipëri që u vendosën. Ato e kishin rrugën nga Turqia, nga Egjypti, unë nuk e di se nga do shkojshin, po i ka zanë deti dhe kanë zbrit. Edhe janë vendosë diku këtu afër Shqiakut. Çfarë historie? Ato kanë rritë gjuhën e vetë, zakonet e vetë, a kështu. Po... Edhe ti ke ruajtur në një mënyrë dialektin e tyre. Mua më duke të flas mirë si dursake. Nuk doja të fyja atë kërkoj njës, por nëse e krasoj me dursak të tjerë të kësa bisedoj, më duke diçka më ndryshe, më tingëllon më tepër si më veriore. E di, pa tjetër, e ka lënë gjurëmën e vetë, nuk mund të më. Jo si Shqipëri e mesme tipike. Përse me babën kam qenë maj lidhën se me mamën, unë kështu që, pa tjetër. Unë do doja që të shkëpusim në këtë moment disa fjalë që janë thënë nga personalitete për ju. Është i pari Skënder Sallaku. A ishte një artiste e madhe. Ka lënë gjurmë në estradën e Durrësit, në të gjithë Shqipërinë, por edhe në estradën e Tiranës, ku vinte jepte shfaqje. Po. Edhe Mario Arshiku ka lënë një shënim për ju. E kam pas shok klase në institut. A i ka thënë, të paharueshme ishin ato mbrëmje që bënim, shumë të shpeshta dhe sjellë në kujtes dialogjet që bënte Aisha me Edi Luarasin, duke imituar fëmijët e vegjel. I është përshtatur aq mirë skenës në estradë sa është e vështirë të mendosh faqen pa Aishën. Ajo e ka krijuar me dinjitet vendin e saj në skenë, në estradë. Aktorja Liri Lushi. Kanë qënë kolegit e tua, ta për këdhelin se drën këto fjallë. Marion përshënja ka pas shok kursi në shkollë në lartë, po. Atëhere ishte edhe me shumë emër, se pat lujtë një film. Po. Mario, djallë shumë i pashëm, po djallë i pashëm, po jo djallë që të fluturonte, ka qenë djallë shumë serios, dhe ka qenë shok shumë i mirë. Edhe për ato që thotë dialogjet me Edin. Me Edi Luarasin, po. Në thëshin e shpesh organizojshim mbrëmje vallëzimi. Edhe aktorët e teatrit popullor, se shkollën ne kishim këtë teatri popullor neve. Ato kishin shumë dëshirë që të vishin në mbrëmje tona. Edhe ne shkretësit studenta që ishim, kuqim ka i qin lek, që bleshim i gjona këshu për darkën me demek, po ashtu shtinin edhe aktorët që do vishin se si përbaloshim do të neve. Tjetër. Edhe kanë qenë mbrëmje shumë të bukura, edhe ato me gjithë se ishin kadri roshe, mos të them emra tjerë me rralë, ishin aktor shumë të një niveli shumë të lartë, vishin me shumë modesti atje tek ne. Ta shi, vetëm valzim nuk do bëshim ne. Do bëshim dhe në jeshu blolik në gjo. Do një interpretim, do shkaktoheshin disa të qeshura. Po, pa tjetër. Unë ta shi e kam pas të atë aftësin për me imitu zërën e kalamajve. Po, ashtu edhe Edi. Edhe ngrieshim të dy. Bëshim blolikja aty me njëna tjetër, po dilëshin i qikë si të lezeqme ato blolikje to. Me siguri që janë të kanë qënë shumë të lezeqme për deri sa kanë lënë gjurëm. Jo, jo, vërtet, kemi pas kalu jarë zakonisht mirë, kemi qenë kurs, ne ishim kursi i parë. Duke që keni kaluar një rini të bukur. Që u hapë shkolla, këshu që në kanë majtë shumë afer, jo si drejtori e këshu, po dhe aktorët e teatrit popullor në kanë majtë shumë afer. Njërin prej tyre do të kemë mundësin të ashohim bashkë me ju në një foto. Është, mendoj, pa përsëritshmi në Shqipëri, Kadri Roshi. Kemi qenë ke filmi Fije që pritën,
Si ishte të interpretoje krak ti? Unë mendoj që ai ka qenë një aktor që e kanë patur idhull, një pjesë shumë e madhe e aktorëve të tjerë. Zemër, shiko, ai ishte e famë në punë talentit. Ai talent. Ju e keni mbiemri stari, po ai ka qenë stari i përjetshëm në Shqipëri. Po, po, ashtu është. Ai ishte në role të disa profileve që ka luajt. Ai ka luajt që ke Hamleti, Hamletin. Që ke Ezopi, Ezopin. Mirë se ja njohim këtë anën e interpretimit, diçka njerëzore prej tim më tregon. Ai ishte edhe shumë shok me neve. Ne kemi njohur në mbrëmjet që organizoishim ne, ai ishte shumë shok me ne. Aha. Ai na nxiste, çoshim ne me kërcy. Ai thonë, "Ç'është ky kërcim? Hajde, jepni, jepni kështu." Na nxiste që të kërceshim kështu me shumë alegri. Aha. Ba. Pra ishte shumë energjik. Shumë. Mhm. Ba. Shumë. Edhe në film, për shemo, që gjironim bashkë, thash pra këto artistat e mlej, ne kushedisi kemi në një mendim për ata, janë më të thjesht se njerëzit e zakonshëm. Din me të afru, din me të majtë afër, din me të ata një fjalë të mirë, edhe në një vretin që ose ka nga nga profesionale. Prej ti, prej Kadri Roshit? Unë? Çfarë këshille keni marë prej Kadri Roshit? Në përgjysi, se kur vun Hamletin këta, teatri popullor, unë edhe Edi na mori ai regjizori rus ka qenë, edhe ishim të dy lushim rolet e pazhve. Pazhët ishin dy çuna të vegjël, kështu si adoleshent, që rrishin mrapa mretit edhe mretneshës. Ishim dhe veshje shumë simpatike, edhe ajo, për shembull, kur vdiste mbretresha, për shembull, që shtrihesh, pazhi shkonte i binte sipër. Po. Kur e lysha me Drita Pelingun, kur ajo ishte mbretresh, na kapte qeshmja. Qeshte Drita, qeshe në unë, ose qeshe unë, qeshe dhe Drita. Keni qeshur në prova apo në skenë? Në skenë mi. Po ti thej që në skenë nuk duhet qeshin aktorët. Po thashe pra, po isha hala, isha bërë aktore, isha studente. E kuptoj. Ndërsa, për shemë, kur e lysha me Marie Logorecit, po. Ajo ishte mbretresha, më kapte qeshmja, ajo nuk qeshte, po e bënde. Mas qesh, maj, mas qesh. Nërsa ka diru ta mundohë dhe ta mash vetë, ta aktori duhet tjetë shumë serios në skenë. Do të shohim një tjetër foto, është me aktorin e ma dhe të ndjerë Mirush Kabashi. Për fatë ke që humë Mirushin. Mirushi ka qenë djali talentuum, po mi gjithë kishte punën. Ka qenë shumë punëtor, shumë serios. Pra na e nënvizova disa herat e punën, e punës dhe seriositetit. Çfarë kujtimi keni me të? Po të ashtë si tush, aji është disa vjetë më i vogël se unë, Mirushi ka marru disa vjetë mas meje, me gjitha të aje kisha dursak, ashtë dhe. Nipit Mirushit, ja kam vuaj emrin unë. Po. Edhe që aji sot është në Francë, edhe është një njeri shumë mjek, po është shkencëtar në Francë. Edhe këshu Edor Kabashi, e takova të ashti që erdi për vdekjen e Mirushit. E kemi paksuar ju me emë. Kishte kovë, shumë vite që se kisha parë. A i erdi më takoj, tha unë jam a i që më kevu e emërin, tha. Cili është roli që ndoshta keni dashur të interpretoni, por nuk keni patur mundësin? Nëse keni një peng, jo, nuk mund të them, nuk sa jo i kotë mua abete, se unë dam, jo, unë dam, nga që unë shkova në një premjere, mu më përqeju ajo qëndrimi im në estrad, se estrada tjep më shumë mundësi për ta tregu vetën në skenë, se nga që ke shumë role të natyrave të ndryshme, edhe plus një qikë mu më përqen të humori, dhe këshu që unë gela, e kuptoj. Por roli që do t'a veçoje, roli që e do më shumë për një arsye të caktuar? Shiko, rolet janë si puna e kalamajve, nuk mund t'i ndash. Jo.
Ishte shumë kënaqësi që unë dalë sot në Living Room-in e Vision Plus. Unë ju falenderoj shumë, ju uroj të keni jetë të gjatë me sytë që ju shkëlqejnë edhe me këtë mirësi që përcillni kudo. Ju falenderit juve, se më kthyet mbrapsht edhe në kujtime, më bot që të kujtoj punën time, rolet e mia, shokët e mi, e shumë gjëra. Mbi të gjithë unë kujtoj spektatorin dursak. I cili të dosh shumë, edhe ta thot çdo ditë këtë gjë. Faleminderit shumë, faleminderit edhe ju që qëndroni në shoqërinë e Living Room në Vision Plus. Ju pres me të njëjtën dashuri të shtunën e ardhshme. Miru pafshim!